Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë ka dënuar sulmin e kryetarit të Partisë së Lirisë Ilir Meta ndaj drejtuesit të SPAK Altin Tumani. Përmes një postimi në rrjetin X, ambasada amerikane thotë se qëndrojnë krah drejtësisë dhe do të jetë krah tyre për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Përshëndesim dënimi nga KLP të sulmeve të drejtë për drejta dhe të tërthorta kundër SPAK-ut në ditët dhe javët e fundit. Do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah të shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar që mbështesin institucionet e reja të drejtësisë dhe rolin kyç që ato luajnë në demokracinë e Shqipërisë. SBA qëndron në krah të profesionistëve të drejtësisë që respektojnë ligjin dhe do të mbështesë të gjithë ata që kërkojnë të japin fund pandëshkueshmërisë. Në të njëjtën linjë ka qenë edhe ambasada e Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë, duke shprehur mbështetje për drejtuesin e SPAK. Ambasadori britanik Alistair King Smith përsëriti mbështetjen e fortë të Mbretërisë së Bashkuar për prokurorinë e posaçme të Shqipërisë, SPAK, dhe përpjekjet e saj etike për përmirësimin e llogaridhënies e për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në interes të gjithë qytetarëve shqiptar. Ambasadori konfirmoi në takimin e përbashkët të donatorëve të SPAK javën e kaluar angazhimin e Mbretërisë së Bashkuar për të ofruar asistencë shtesë dhe ngritjen e kapaciteteve për punën e SPAK. Një ditë më parë ishte vetë kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani, që pas interesimit të mediave deklaroi se nuk është takuar me ish-agentin e FBI Charles McGonigal, siç akuzoi Ilir Meta. Po ashtu Këshilli i Lartë i Prokurorisë përmes një deklarate dënoi çdo gjuhë urrëtie apo veprim fyes që synon të denigrojë figurën e prokurorëve dhe të ushtrojë presion ndaj tyre.